përballje për këtë pallje. Mbaron ishim mirë po. Po, për rupes mbjetën i kënaqur edhe pse u mundet. Po jemi të kënaqur se tani e kemi filluar domethënë procedurën edhe po përmirësohemi në çdo ndeshje. Kjo ishte ndeshja e dytë, ishte ndeshje akoma më e fortë se e para, më fizike. Dhe çuna treguan domethënë një karakter të fortë ndaj kundërshtarit, ndaj malazezëve, edhe i realisht jemi të kënaqur, sidomos me pjesën e dytë që loja filloi duke u kthyer në avantazhin tonë. Kjo është një shitë parë. Shupa. Pse është një sport i ri për Shqipërinë? Është sport i ri. Sa përmirësojmë, sa... Shiko, shqiptarët kanë një mundësi shumë të madhe të shkëlqejnë në këtë sport. Siç shkëlqejnë në vendet e tjera në Francë, që luajnë në nivele më të larta, Britani, Australi, Itali po ashtu. Kështu që neve na përket si sport. Kështu e mendoj unë të paktën. Po i tërheq ky sport të rit. Po, i tërheq ajo, sepse siç e pat edhe ju vet, është një sport me shumë emocione, me shumë adrenalinë, nuk mund të mçifësh, edhe për Shqipërinë, kur ne kur luajmë në Shqipëri, edhe kur fitojmë, edhe kur humbim, domethënë të jep një kënaqësi që nuk besoj se ta hapin dot sportet e tjera, se është dhe sport në grup për vetë sa saj. Mbet, emër? Gjino Drangu.